Prej 3 ditësh në gjendje shumë të rëndë. E intubuar, Covid i merr jetën këngëtares fjerake 52 vjeçare. Një lajm i hidhur për të gjithë Artin Fjerak. Pas një betejë të gjatë rreth 4 javore dhe prej 3 ditësh e intubuar në një nga spitalet Covid ka humbur jetën këngëtari e njohur e muzikës myzeqare Ranita Pupi. Ajo është ndar nga jeta në moshën 52 vjeç në kryeqytet ku ishte nën kujdesin e mjekëve. Kohët e fundit familjarët e saj kanë kërkuar ndihmë për mjeki më të specializuar për këngëtaren. Megjithë përpjekjet dhe shumëta për ta shpëtuar, ajo është ndar nga jeta ditën e premte duke lënë pas një dhimbje dhe dëshpërim për të gjithë komunitetin fjerak. Artistja 52 vjeçare ka lënë pas një repertor të gjerë këngësh dhe një kontribut të madh artistik në qytetin e Fierit dhe jo vetëm, që do të jetë një thesari i çmuar për Fierin. Pupi ishte pjesë e ansamblit Myzeqea, teksa mësohet se ajo vuante nga sëmundje tjetër bashkëshoqëruese, por betejën me Covid-19 nuk ka mundur dot ta fitojë. Ngushëllim e familjes.